çështën e veriut, në radhë është duhet me po një perspektive që besoj që është shumë e drejtë. Një rajon i Kosovës me 4 komuna, i banuar pra me shumicë të qytetarëve serbë, apo e dojnë të integruar në institucionet e Kosovës dhe në vendimorën e Kosovës, si shka qenë deri para orës e kësoj qeverie, apo po e dojnë të komanduar dhe me struktura paralele dhe pas në institucion të vetëm të qeverisë e Republikës Kosovës si që kemi tani. Pra, mund nuk e dhja me vetia pa vetia, mirë po situata që ka kriju Zoti Kurti me atë pjesë, vetëm e vetëm një njeri i shkëmbështuar. Vetëm Aleksandar Vučići. Aleksandar Vučići dhe komuniteti sërbë e dojnë veriun pa institucion të Kosovës.